Ta diskutume. Dhe nuk kanë të drejtë emigrantët të votojnë. Edhe kjo emigrantëve rëndësishme, edhe një çështje kuota gjinore, po ashtu po duket është risi si vjet, çka nën kupton ku dallon me Kosovë. Kota zgjedhore është rritur në pranë kase me vitet e tjera në bazë ligjit dhe ka shkuar që do të jetë në raport 3-1. Është rritur kjo kota zgjedhore, por gjithsesi është përfaqësuar në listat e kandidatëve, por a do të zbatohet faktikisht në praktik pasi? Po flasim që një treta listës zgjedhore duhet. Por është një fakt tjetër që nuk e përmendën praktik. Po për dallim prej Kosovës nuk ka nevojë që një treta e deputetëve të jenë deputete. Jo, po në listë shkojnë 1/3 dhe këtu. Në listë po, por jo në kuvend. Në kuvend. Por të përmendë një fakt. Në qoftë se, për shembull, tek ta marrim një shembull të Partisë Socialiste. Partia Socialiste e Tiranës ka kandiduar në numrin 19, ish kryeministrin zotin Majko. Po. E cili në bazë të sondazheve ky numër rrezikon të mos jetë të mos shkojnë kësaj partie. Po. Por në bazë të votave që e merr kandidati, ndryshe për Kosovë, është hersi i partisë. Pra, në qoftë se zoti Majko në këtë rast, i merë më shumë se 10% të votave të kandidatëve të tjerë, atëra ti takon të shkoj në kurën e Shqipërisë. Në rast të kundërt, ai nuk mund të shkoj, pasi shkojnë të tjerë që janë në listë. Qartë. Tentova gati në format intervjise të shkoj në minutat e parë, duke dashur që këtë pjesën teknike gati ta heqim prej rendit ditës për dalë të pjesa politike, por nuk mund të injorojmë ato që po mësot, po të vrasje, edhe po cilësohet si vrasje politike, ma herët e kemi pas një plagosje nëse nuk gaboj në Kavaj. A që nga jo që ke lezu, nga jo që një prej rëthonave, a i cilëson politike këtu edhe nëse po, a është shqetsu se kjo për ty, a duhet për i këtyne fakteve me fillu me analizu fushatën në Shqipëri? Për ne në vendet balkanike, ku edhe ne bojmë pjesën këtë gadishullin balkanik, gjdo gjo është politike. Vakcinat janë politike, topin fusha është politik, dronin Beograda është politik, dhe kërë në gjarjet e tila ndodhin në prag të zgjedhjeve, natyrisht që njerëzit kanë të drejtë me besu që mbra pa fshihet, do me thonë, diçka politike. Shiko, nuk është sekret me thonë që partitë politike në Shqipëri dhe në Kosovë, në Kosovë jo vitet e fundit, por në vitet e pas luftës, kanë posë gjitha partitë skuadra qoftë vrasjev, qoftë rahjev. Ja i kanë rej kundërshtartë politikë, ja i kanë vra. Në Shqipëri kjo ka qenë shumë dominante, shumë e theksume në gjitha partitë politike dhe për fatin e keq vazhdon me qenë një gjo e tilë. Unë ajo që dëshiroj të thamë që nuk e kam pritë këto pavarësisht ndryshimet që unë kam thonë televizionet e Shqipërisë, që për 8 vitet mërzitet gruja Selema Edirama, por nuk kam pritë fjallorin politik kaq brutal, kaq të ashpër të presidentit aktual Ilir Meta, i cili është brumi, aja është tërsisht i gatum nga Partia Socialiste. Dhe Ilir Meta ka qenë notari maj mirë politik, i cili të mamë si kur ato në gjallat që rëshosin her mojta zërë gjotas. Këtë e pomit, veç vazhdojnë, ndërkoj kemi pomit nga kjo incident sot, vazhdo? Po, incident ish, po vrasje. Vrasje. Po, dhe une shpresoj që mos të vazhdojnë me këte, po mos harroni diçka Tomori Eden dhe profesori Eden që sërë Kosova ka qenë në pragë të problemeve shumë të mëdhaja që në lidhë me bashkësinë ndërkombëtare, si që është çështja e dialogut, lobi greko-serb në Tiranë ka posë gjithmonë në ndikim, dhe unë jam dëshmitar i asoj që gjatë luftës të Kosovës, ma rëzik ka qenë me vepru branda Tiranës, se sa në Drenicë, për shambull. Zona Drenicës, Ademi Jashari ka pasboveq 96-97 atë Shqiprinë e vogël, por në Tiranë, dhe me thonë, udbeja dhe shërbimet greke, ruse, kanë qenë shumë aktuale dhe shumë të fuqishme. Unë shpresoj që ta kuptojnë pak lidert politik që Kosova ka nevoj për një stabilitet të Shqipëris.
po e tregojnë në form të Barcoletës, një histori, po unë i qëndroj gjithmonë, diri sot jam gjallë asoj që Kosova e ka non Shqipnin, edhe i kemi thonë non historikisht, edhe kena me thonë, para disa mujve, më dënun policia në Shqipëri, kot duke ardhë për Kosovë, edhe unë fillova, mësi mi dhanë dokumentat, paguva gjobën, fillova me sho Kosovën, a i polici më tha, orë deputet, tha, si e shonë Kosovën për një gjobë, tha, shqketi nona Kosovën sa Shqipnia, u tanë, shu që ndash e shoj, me ndash e lavdrojmë Shqipnia për mua është non, edhe mbi bozën e kësoj shpresoj dy gjera, që fushotat shkoj mirë dhe shpresoj që kësoj radhët ndodhë ndryshimi. Ok, për të fol nëse ndodhë ndryshimi, po e nisim prej kësoj, Avdi,